Mbrëma zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus, në të do të ndiqni. Kryeministri Rama thirrje biznesit turk në konferencën me presidentin Erdogan në Stamboll, na ndihmoni të rimëkëmbim Durrësin siç bëhet me Izmirin. Rama përsërit ftesën për kreun e opozitës, disa nga propozimet e Bashës për tërmetin janë pranuar, refuzimi i Tryezës së Përbashkët gabim i madh. Banorët e pallateve në Lajme dhe në Kru ankohen se ekspertët neglizhojnë dëmet në terren, apeli institucioneve vlerësoni shkallën e rrezikut. Mbrëma gjithashtu në këtë edicion do të ndiqni, sismologët qetësojnë në qytetarët, numri i lëkundjeve është në rënje, por do të vijojë të ndihen edhe për disa ditë, nuk ka më vend për panik. Mbushen 29 vjet nga protesta e studentëve që sollën ndryshimin e sistemit, lëvizja kulmoi me takimin me Ramizalin, ku vendos pluralizmi politik. Basha dhe meta mesazh për rinin 8 dhjetori është dita e solidaritetit, demokracia nuk negociohet, por vetëm mbrohet edhe me çdo çmim. Jemi në brëndësi me informacionet tona, Kryeministri Edi Rama kërkoi në Stamboll ndihmën e të gjithë sipërmarrësve turq për të përballuar pasojat e tërmetit katastrofik të 26 nëntorit. Gjatë konferencës pas takimit me presidentin Recep Tayyip Erdogan, shefi i qeverisë citoi disa herë vargjet nga Kurani. Rama u shpreh i bindur se me mbështetjen e Turqisë, por edhe të vendeve të tjera, Durrësi do të rimëkëmbet ashtu si Izmiri. Kryeministri Edi Rama i është drejtuar për ndihmë botës muslimane për të përballuar situatën e vështirë të krijuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Gjatë konferencës ndërkombëtare për investimet që po zhvillohet në Stamboll, shefi i qeverisë i njohu me pasojat tragjike të tërmetit, me 51 shqiptar që humbën jetën, më shumë se 900 që mbeten plagosur e mijëra që sot janë pa një shtëpi. Kryeministrit i kanë ardhur në ndihmë shprehjet e librit të shenjtë të porositë e profetit për të kërkuar ndihmën e të gjithë investitorëve të mbledhur në Stamboll. Cila është vërtet fytyra më e bukur në Islam? Sipas profetit të Zotit, paqja qoftë mbi të. Të ushqesh atë që është në nevojë, të shpëtosh atë që e njeh e ata që nuk i njeh. Shefi i ekzekutivit ka vënë në dukje se të gjithë shqiptarët, pavarësisht vendit ku jetojnë apo situatës ekonomike, kanë dhënë ndihmën e tyre për të kapërcyer situatën e jashtëzakonshme, por kjo nuk mjafton. E për këtë arsye Rama i është drejtuar humanizmit të gjithë secilit që ka mundësi të kontribuojë për Shqipërinë, sërish duke referuar profetit apo edhe shkrimtarëve të njohur të Turqisë. Njerëzit që Allahu do më shumë janë ata që janë të dobishëm për të tjerët dhe kushdo ndihmon një njeri në vështirësi, Allahu do ta lehtësojë nga vështirësia në ditën e ringjalljes. Më rini të jemi qartë, miqtë e mi. Unë nuk ofroj një ringjallje, por po kërkoj dritën në zemrat tuaja, me besimin që shkrimtari turk Mehmet Murat Ildan kishte të drejtë kur shkroi se drita më e çmuar është ajo që të vjen në orën më të errët. Rama ka sjellë në vëmendje se Turqia ka kaluar një situatë të vështirë pas tërmetit të vitit 99. Dua të besoj se edhe me ndihmën tuaj do të arrijmë të bëjmë për Durrësin e të gjitha zonat e tjera të prekura nga tërmeti, atë çfarë Turqia bëri për Izmirin pas tërmetit shkatërrimtar të vitit 1999. Gjatë qëndrimit në Stamboll, kryeministri zhvilloi një takim edhe me presidentin Erdogan, i cili përveç ndihmës që ka dhënë që në momentet e para ka premtuar të ndërtojë 500 banesa për familjet që kanë mbetur pa shtëpi. Kryeministri Edi Rama përsërit ftesën drejtuar kreut të demokratëve Lulzim Basha. Rama e konsideron një gabim të madh refuzimin e Tryezës së Përbashkët për tërmetin nga lideri i opozitës. Në një postim në rrjetin social Twitter, shefi i qeverisë ndalet edhe tek sugjerimet e bëra nga Basha për bizneset e dëmtuara në Durrës. Rama shprehet se ato përkojnë me propozimet e hartuara nga kryetari i Komitetit Kombëtar të Rindërtimit dhe Ministria e Financave. Banorët e një pallati në Lajme akuzojnë inspektorët se nuk kanë marrë parasysh shqetësimet e tyre për dëmtimet nga tërmeti. Ata thonë se pavarësisht faktit që objekti është i rrezikuar, ekspertët nuk i kanë vendosur shiritat e bllokimit. Pallati 106 në qytetin e Laçit është dëmtuar rënd për shkak të lëkundjeve të tërmetit të 26 nëntorit.
Banorët ankojnë se asnjë inspektor nuk është paraqitur për të verifikuar nëse apartamentet e tyre janë ose jo të banueshme. Dita 12 sot në këtë pallat, dhe unë jam i ndarë me familjen, sepse asnjë thonë me pallatën e nën prefektit nuk merremi. Dhe pallatin 106 nuk e kontrollojnë fare. Çfarë po ndodh në pallatin 106 në lagje numër 4 të rrethit klubit? Se na shkalohet kontrolli. Se na shkalohet. Ata u bëjnë apel institucioneve të vendosin shiritjen e bllokimit nëse pallati është i pabanueshëm dhe të gjejnë zgjidhje për strehimin e familjarëve të tyre. Bashkia thot është me hult kuqe, unë hult kuqe nuk shoh. Pallati është i rregullt, është i pa rregull, një dokument, një hult kuqe, një shirit, ta diu çfarë mos të marrë vot. Njerëzit kanë rrugën. Kto po nga bashkia nga institucionet. Asnjë person nuk e përgjigje. Vjen komisioni i kontrollit të rrugës, asnjë nuk na lënë në pallatin tonë. Edhe në qytetin e Krujës, 29 familje të një pallati 9 katësh ngren shqetësimin se objekti ku banojnë ka dëme serioze. Sipas tyre, inspektorët nuk kanë vendosur shiritjen e bllokimit, megjithë pasojat e rënda që lanë lëkundjet e 26 nëntorit. Pallati po nuk ka vendas shenja që nuk banojnë, po pronari thotë futi më s'ka gjë. Ne duam një zgjidhje, çfarë do bëhet? Si jetohet këto? Këto thonë do ta rindërtojmë, do ta mbyllim, po kjo s'ka më, nuk ka më siguri. Banorët janë të paqartë se ku do të shkojnë dhe a do të kompensohen dëmet e shkaktuara nga fatkeqësia natyrore. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nisi shembjen e godinës numër 15 në qytetin Studenti, e cila psoi dëme të mëdha nga tërmeti. Fadromat dhe mjetet e tjera të rënda filluan ndërhyrjen mes ditën e të dielës, pasi u vendos që të mos përdorej eksploziv për shpërthimin e kontrolluar. Godina 15 u shpallë e babanueshme nga grupet e ekspertëve dhe inxhinierëve. Në këtë ndërtesë jetonin gjithsej 95 familje, të cilat paguanin qeran mujore. Një ditë më parë, banorët u detyruan të braktisnin dhomat ku jetonin prej vitesh pas urdhrit të Bashkisë së Tiranës. Nesër, nxënësit e arsimit para universitar në Tiranë, Durrës dhe Lezhë do të rinisin procesin mësimor pas disa ditësh ndërprerje për shkak të tërmetit. Por shumë shkolla nuk do të mund të hapin dyert pasi dëmet që kanë pësuar e bëjnë të pamundur vimin e mësimit. Me ne sot në studion e lajmeve është Gerti Janaqi, drejtori i Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin Parauniversitar. Ka një bilancë se sa është numri i shkollave të cilat nuk do të mundet nesër të hapin dyert për nxënësit e tyre dhe se çfarë do të ndodhë me ata nxënës, shkollat e cilëve janë dëmtuar? Ka qenë një javë intensive për të bërë verifikimet e fundit në terren, kryesisht në zonat e emergjencës të Tiranës, Durrësit e Laçit dhe Vorrës, ekipit e Ministrisë së Arsimit me inxhinierë të ardhur nga Kosova me Institutin e Ndërtimit ka bërë dhe planesh vendosjes. Nesër 30 shkolla nuk do të hapen, sepse rrezikojnë dhe nuk ofrojnë mundësitë potenciale për të zhvilluar një proces mësimor normal. Janë rreth 15.000 nxënës, cilët do të zhvendosen në shkollat pritëse, mund të jenë shkolla të cilat kanë kapacitete edhe për të bërë një mësim normal brenda paradites, ashtu sikurse mund të ketë edhe mësim me turne në shkolla që kanë një mbi ngarkesë me numrin e nxënësve. Gjithsesi, nesër rifillon mësimi jo vetëm në shkollat publike dhe private të Durrësit, por flasim edhe për të akomoduarit në hotelet e zonës Durrësit apo dhe të Shëngjinit, cilët do të transferohen dhe ata në shkolla, apo do të marrin mësim në brenda këtyre ambienteve. Janë 30 shkolla kryesisht në Durrës, apo numri më i madh? Në gjithë Shqipërinë. Nuk janë 30 shkolla vetëm në Durrës, ky është numri deri më sot. Në total, pjesa më e madhe është në Durrës? Pjesa më e madhe është në Durrës, ka një apo dy shkolla në Lezhë, ka Tirana shkolla të dëmtuara, por ky është numri deri më sot në gjithë Shqipërinë. Mirë, çfarë do ndodh me ato shkolla të cilat kanë pasur edhe mësime 2 turne dhe që mund të jenë dëmtuar? Çfarë do ndodh me nxënësit e tyre? Nëse shkolla është e dëmtuar dhe nuk ka marrë certifikat në sigurisë, plani i zhvendosjes është tashmë i formatuar. Zyrat arsimore kanë bërë në një proces intensiv planin e zhvendosjes. Është i rregulluar edhe mënyra se si transportohen nxënësit, pra sigurohet dhe transport për nxënësin, në mënyrë që ne të vijojmë një proces normal të mësimdhënies edhe të zëvendësojmë dhe orët që kemi humbur. Mos harroni që rreth 90% e Republikës e ka filluar mësimin që në datën 5, nesër janë vetëm 3 bashkitë më të prekura që i rikthehen normalitetit dhe procesit mësimor.
Mirë, 30 shkolla janë ato të cilat kanë pasur dëmtime më të rënda, po ato të cilat kanë pasur dëmtime të lehta, çfarë? Kanë pasur dëmtimet më të rënda, është kjo 30, ato që kanë pasur dëmtime më të lehta janë restauruar dhe janë rikthyer në gjendje normale. Sigurisht është një vendimarrje e inxhinierëve, nuk është thjesht vendimarrje e janë të gjitha të certifikuara që nuk kanë rrezikshmëri që prindërit duhet jenë të qetë. Janë të certifikuara sepse siguria për fëmijët është prioritare. Ka një deklarat edhe të ditës djeshme nga zëvendësministri i arsimit Rena Xhiu. Ekipet deri sot, unë tani kthehem nga Durrësi, në fakt duke u marrë me pjesën e shërbimit psikosocial në hotelet e Durrësit, po me fëmijët, kanë qenë në terren dhe ka një siguri absolute për ta filluar mësimin sipas një plani të detajuar. Çdo drejtori arsimore ka informuar dhe prindërit, edhe drejtorët e shkollave kanë informuar prindit se si do të funksionojë ky plan zhvendosje, duke siguruar dhe transportin në rastet kur distancat mund të jenë më shumë se sa 2, 3 apo 4 kilometra. Mësimi do të jetë normalisht, orët do të jenë të plota për të gjitha? Është një mësim i cili i rikthehet normalitetit. Sigurisht për fëmijët do të ndodhi ajo që kanë kaluar fëmijët e tjerë, që do të thotë orët e para janë orë relaksuese, ku do të diskutohet koncepti i ndihmës parë, i menaxhimit rasteve të riskut, do të ketë lojra psikosociale. Do të vijojmë pastaj me menaxhimin e traumës, jo vetëm nga shërbimi psikosocial, por dhe nga trajnimet që vetë mësuesit kanë marrë për këtë fenomen, për të rikthyer gradualisht procesit të vijimit më mësimor. E kuptoj mirë. Ka pasur institucione të tjera përveç shkollave apo institucione të tjera ndjenin time ne nuk kemi, përsa i përket institucioneve të arsimit parauniversitar, mund të ketë zyra arsimore të dëmtuara, po këto janë element që janë të menaxhueshëm, se zyrat arsimore në qytetet vogla janë më të vogla, po institucionet e arsimit lart janë ende autonome të pavarura dhe ato kanë kryer, po themi, vlerësimet e tyre, por fokusi kryesor ose lajmi i mirë është që nesër ne i rikthemi procesit mësimor. Ky është një plan afat-shkurtër që të gjitha ata nxënës të cilët janë shkollat të cilëve janë dëmtuar për shkuar. Një plan më afat-gjatë, çfarë të ndodh? Sigurisht që është një plan afat-shkurtër. Të gjitha shkollat janë pjesë e paketës së rindërtimit. Dhe në momentin kur shkollat do të rindërtohen, do t'i rikthemi gjendjes normale. Sa mund të zënë kjo periudhë tranzitore? Kjo periudhë tranzitore varet nga mënyra se si operohet me paketën dhe programin e rindërtimit, që besoj të gjithë ne jemi duke e pritur, por besoj që shkollat, qendra shëndetësore, gjithë institucionet ku njerëzit marrin shërbime dhe marrin ku ka fëmijë apo njerëz moshave të ndryshme që kanë prioritet krahasuar me popullat e tjera, kanë prioritet edhe në termat e investimit dhe afateve. Kështu që besoj që do t'jetë një kohë relativisht më e shpejtë se sa që është dashur për ndërtu 30 shkolla në mandatin qeverisës, që minimalisht kanë përkuar me rreth 2 vite. Zotë Janashi, edhe një pyetje të fundit, ka pasur mirëkuptim nga ana e prindërve për gjithë këto lëvizje që do të bëhen? Ne kemi qenë në një situatë ku është treguar një solidaritet i jashtëzakonshëm në çdo aspekt, në çdo këndvështrim, pavarësisht situatës emergjente të tërmetit, shqiptarët e treguan në solidaritetin me njëri tjetrin. Kemi pasur mirëkuptimin e prindërve, mos harroni që një pjesë e mësuesve që janë në qarkun e Durrësit, të Lezhës dhe të Vorës, kanë humbur dhe ata banesat e tyre, ka mësues që janë të akomoduar në hotele, që kanë qenë pjesë e planit emergjencave, për ata kanë dalë në punë, imagjinoni çfarë sakrifice është, të kesh humbur banesën, të kesh fëmijët në hotel dhe ti të angazhohesh që të ofrosh shërbim për fëmijët e tjerë dhe për të qenë pjesë e një plani emergjence, qoftë për spostimin e fëmijëve, qoftë për t'ju rikthyer normalitetit dhe rifillimit të shërbimit mësimor. Zotë Janashi, faleminderit që ishe me ne. Edhe unë ju falenderoj për hapësirën. Vjoj më tej. Banorët e zonave të prekura nga tërmeti që u streuan në ish kampin e Këforit në Prizren, po kthehen në Shqipëri. Drejtori i emergjencave civile Faruk Daka sqaron se deri në 15 janar duhet të jenë larguar të gjithë qytetarët, pasi ish kampi do të përdoret për qëllime të tjera. Në ish kampin e Këforit në Prizren, ndodhen ende 300 shtetas shqiptar nga zonat e prekura nga tërmeti. Faruk Daka, drejtori i emergjencave civile në komunën e Prizrenit, thotë se çdo ditë ndryshon shifra, pasi shumë prej familjeve po kthehen vullnetarisht. Momentalisht në kamp gjenden rreth 300 persona, nga 507 sa kanë qenë gjithsej vetëm në kamp në Prizren. Ditë pas dite të streuarit këtu po kërkojnë kthimin e tyre për në Shqipëri, për shkak se gjendja e tyre duket që është stabilizuar. Po i përcjellim me transport të organizuar varësisht nevojës nga Prizreni deri në Durrës. Kthimi po bëhet në mënyrë të organizuar,
ndërsa ish kampi I Kforit do të mbyllet më 15 janar për shkak të ndryshimit të destinacionit. Ndaj sipas kreut të emergjencave, pas kësaj date, nëse do të ketë ndet të prekur nga tërmeti që do të qëndrojnë atje, ata do të strehohen në ambiente të tjera. Koha maksimale kur kampi mund me I mbajtë të strehuar këta banorë është 15 janari. Për shkak se pas 15 janarit vërimtaria e kampit fillon të aktivizohet për diçka tjetër. Në rast se nuk do të dëshirojnë të dalin gjithë, atëherë do të shikojmë mundësinë për një vend strehim tjetër, një lokacion tjetër ku mund të strehohen këta banorë që mbesin këtu. Nuk ka një shifër të saktë sa është numri I qytetarëve nga Shqipëria në Prizren, pasi shumë prej tyre janë strehuar vullnetarisht nga familjet kosovare. Konfindustria I bën thirrje qeverisë të kthejë vëmendjen edhe nga bizneset në Durrës, të cilat janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Sipas të dhënave rezulton se 130 njësi industriale janë dëmtuar nga fatkeqësia natyrore. Konfindustria propozon që Agjencia e Mbikëqyrjes Financiare të raportojë përpara kuvendit për vlerën e plotë të dëmeve dhe grafikun kohor të shlyerjes së pagesave nga ana e shoqërive të sigurimit. Gjithashtu është e nevojshme përgatitja një pakete të plotë ndihme financiare fiskale për bizneset në zonat e prekura, si dhe të aktivizimit të programeve të ndihmës nga Bashkimi Evropian për rastet e fatkeqësive natyrore, thuhet në deklaratën e Konfindustrias. Specialistët e Institutit të Gjeoshkencave qetësojnë qytetarët duke theksuar se aktiviteti sismik është në rënje, pavarësisht se gjatë natës u regjistrua një tërmet 4.1 I shkallës Richter. Sismologët thonë se vijimi I lëkundjeve është fenomen normal. Edhe pse kanë kaluar 2 javë nga tërmeti shkatrimtar I 26 nëntorit, lëkundjet e tokës vazhdojnë. Por sismiologu Edmond Dushi thot se është normal vijimi I aktivitetit sismik dhe se gjatë natës janë regjistruar disa mikrotërmete, ku vetëm njëri ishte me magnitudë të lartë 4.1 I shkallës Richter. Gjatë natës ka filluar rreth orës mbas mesnatës, rreth 15 minuta mbas mesnatës, 24:14 me orën lokale, ka pas një tërmet me magnitudë 4.1, shkalla Richter. Më pas është përvijuar nga një numër mikrotërmetesh të tjerë, diku tek 20-25 mikrotërmete që kanë përvijuar deri në orët e mëngjesit. Po është krejt normale të vazhdojnë aktiviteti për shkak të një magnitude të konsiderueshme, do të vazhdojë për një kohë gjatë. Specialisti shpjegon se ndryshimi I të dhënave I Qendrës Europiane me ato të Institutit të Gjeoshkencës vjen pasi EMSC shërben si arkiv dhe nuk bën matje të kontrolluara. Madje të dhënat I merrte edhe nga Shqipëria. EMSC ose Qendra Euromesdhetare e Sismologjisë nuk është një institut që kryen matje të drejtë për drejta, pra nuk ka stacionet vetat, por është një qendër arkivimit dhënash, përpunimit dhënash dhe shpërndarjes të informacionit. Pra gjithë institucionet e rajonit, përfshirë Departamentin e Sismologjisë në Igjeum, furnizojnë me dhëna këtë qendër me qëllim që këto dhëna të arkivohen në mënyrë të unifikuar, të përpunohen në mënyrë të unifikuar dhe të kemi rezultat sa më përfaqësues në nivel rajonal. Ato që jepen direkt nga kjo qendër dhe nëpërmjet aplikacioneve të saj janë kryesisht zgjidhje të sistemeve automatike, të cilat janë zgjidhje paraprake, zgjidhje të pa kontrolluara nga punonësit e specializuar në këtë fushë. Sismiologu Edmond Dushi këmbgul se aktiviteti sismik që nga tërmeti I forti 26 nëntorit ka ardhur duke u reduktuar. Te Dhjetori shënon 29 vjetorin e lëvizjes së studentëve që sollin ndryshimin politik në Shqipëri. Greva që nisi në qytetin Studenti kulmoi me takimin e të rinjve me Ramiz Alin, I cili u detyrua të pranonte vendosjen e pluralizmit. Kanë kaluar 29 vjet që nga lëvizja e studentëve, e cila solli rrëzimin e diktaturës komuniste në Shqipëri. Dhjetori I 1990-s shënoi momentin kur regjimi që kishte izoluar shqiptarët për afërsisht 5 dekada, mori fund dhe rrëzimi I tij erdhi nga protesta e studentëve. Mbrëmjen e 8 dhjetorit, në qytetin Studenti ikën dritat për shkak të një defekti në kabinën elektrike, një ngjarje që shërbeu për të nxitur revoltën, e cila do të kulmonte 4 ditë më vonë, me vendosjen e pluralizmit në Shqipëri. Në 8 dhjetor, dhjetra të rinj dolën nga godinat dhe protesta nisi në ambientet e qytetit Studenti, fillimisht me kërkesat ekonomike. Një prej figurave që spikati ishte Azem Hajdari. Protestuesit u nisën drejt qendrës së Tiranës, por u bllokuan nga forcat e policisë
dhe u ra dakord që një përfaqësi e tyre të takojë me Ramiz Alin. 14 student u përballën me udhëheqësin e atëhershëm në një nga sallat e korpusit qendror të universitetit dhe kërkesat e tyre ishin të karakterit ekonomik. Takimi nuk e zgjidhi situatën dhe protesta vazhdoi në datën 9 dhjetor në sheshin e qytetit Studenti, që sot mban emrin Sheshi Demokracia. Revolta e studentëve zgjati deri në 11 dhjetor në mbrëmje, kur në takimin e zhvilluar në Pallatin e Brigadave me studentëve dhe Ramiz Alis, ky i fundit pranoi vendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. Lideri i opozitës Basha dhe presidenti Meta kujtuan 8 dhjetorin e vitit 1990. Në mesazhin drejtuar të rinjve, kreu i PD-s theksoi se thirrja e duam Shqipërinë si gjithë Europa mbetet aktuale edhe sot, ndërsa kreu i shtetit u shpreh se demokracia nuk negociohet, por vetëm mbrohet me çdo çmim. Tërmeti ndryshoi agjendën politike të të gjithë krerëve të shtetit shqiptar dhe klasës politike. Ndryshe nga tradita e Partisë Demokratike, këtëherë lideri i opozitës Lulzim Basha e ka përkujtuar 8 dhjetori me një postim në rrjetet sociale, duke u fokusuar tek ndihma që të rinjt kanë dhënë për familjet e prekura nga tërmeti. Sot ky angazhim dhe solidariteti të rinjve është drita e shpresës që po ndriçon Shqipërinë. Është frymëzimi ynë që ta kalojmë si një familje madhe këtë situatë të rëndë, sot e ta nxjerrim së shpejti Shqipërinë nga mjerimi, ta shlirojmë nga kthetrat e korrupsionit që nuk kursen as jetën e qytetarëve, e ta bëjmë realitet thirrjen dhe destinin që të rinjt nisën 29 vjet më parë, Shqipërinë si gjithë Europa. Edhe presidenti i Republikës Ilir Meta u ka dedikuar një mesazh të rinjve që janë angazhuar për të përballuar pasojat e tërmetit, duke shtyrë tubimin e parashikuar për të zhvilluar në 8 dhjetor. Nderim për jetë veprës së liderit televizjes studentore Azem Ajdarit edhe të gjithë studentëve të dhjetorit 90. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Demokracia nuk negociohet, por vetëm mbrohet dhe me çdo çmim. Në 22 nëntor, presidenti i Republikës njoftoi se në 8 dhjetor do të niste një tur dialogu me shqiptarët, në qendër të cilit do të ishte mbajtja e një referendumi. Por për shkak të tërmetit, kreu i shtetit Meta vendosi të lejë mënjang këtë iniciativë derisa të kalojë faza e emergjencës. Uniformat blu të Korçës finalizuan operacionin e koduar Gorica. 5 persona përfunduan në prangat e policisë pasi u kapur në flagrancë duke futur në Shqipëri madhra kontraband. Të arrestuarit janë një doganier, 3 punonjës të policisë kufitare dhe një tjetër shtetas. Për të njëjtën akuzë u shpallën në kërkimet e 7 persona të tjerë. Punonjësi i doganës në bashkëpunim me efektivët e policisë kufitare dhe shtetasit e shpallur në kërkim lejuan kalimin e 4 mjeteve kamion të ngarkuara me madhra të dyshuara kontraband, konfesione dhe goma automjetesh të përdorura nga pika e kalimit kufitar Goric. Efektivët e policisë sekuestruan 2 nga automjetet e ngarkuara me madhra kontraband. Festivali Dritave ndezi atmosferën e festave të fund vitit në Korçë. Në prani të qindra qytetarëve dhe turistëve, bashkia organizoi një spektakël ngjyrash. Këtë herë nuk do të mungojnë edhe aktivitetet në shenjë solidarizimi me të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Qyteti Korçës organizoi festivalin e dritave, që shënoi fillimin e atmosferës së festave të fundvitit. Festivali nisi me numërimin mbrapsht pranë pedonales, ku të gjitha dritat e qytetit u ndezën njëkohësisht. Bashkia e Korçës, përmes dekorit të veçantë, tërhoqi interesin e vizitorëve vendas dhe turistëve të huaj, të cilët zgjodhin qytetin juglindor për të shijuar spektaklin e ngjyrave. Kryetari i bashkisë Sotiraq Filo shprehu solidaritetin e njerëzve, ku përmes një koncerti bamirësie në sheshin e pazarit të vjetër, do të mbledhin fonde për familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Ky muaj dhjetor patjetër që është i ndryshëm nga dhjetorët e viteve të tjera, edhe për shkak të situatës të vështirë që u krijua në të gjithë vendin me ngjarjet e tërmetit të muajit nëntor që pati pasoja në Durrës dhe në Tiranë. Por pavarësisht ngushëllimit për familjet që pësuan viktima dhe dëme, besoj se është momenti që ne ta kapërcejmë këtë moment të vështirë dhe të shohim me optimizëm për ditë më të mira në vitin që vjen. Pjesë e aktivitetit sotëm, përveç ndezjes të dritave, është edhe një koncert bamirësie në pazarin e vjetër të Korçës, ku fondet që do të mblidhen do të kalojnë për viktimat dhe dëmet e tërmetit. Korça përgjatë gjithë muajit dhjetor do të ketë një kalendar të pasur aktivitetesh, me qëllim që qyteti të jetë destinacioni i preferuar i këtij fundviti.
Përgjatë 10 ditëve në Muzeun Historik Kombëtar ekspozohen risit në arredimin e ambienteve të brendshme, stili italian i mobilimit, sjell konceptin bashkëkor të luksit edhe në Shqipëri. The luxury of Italian style, home, hotel and living space synon të sjell stilin e përsosur në Shqipëri, nën kujdesin e arkitektit Simone Micheli, si një kryevepër arti me 18 hapësira të mëdha, ku vizitorët mund të prekin nga afër komoditetin dhe idetë për një shtëpi më të ngrohtë dhe mikpritëse. Elementet e domosdoshme të mikpritjes bashkëkohore me punime plot ngjyra dhe dritë sjellin ide të guximshme të arredimit të ambienteve të brendshme të shtëpisë. Mobiljet e ekspozuara janë të gjitha të firmosura nga arkitekti Simone Micheli dhe të realizuara me kujdes dhe vëmendje kundrejt detajeve. Ky rrugëtim i mrekullueshëm me media partner Vizion Plus sjell pikat kyçe të stilit italian si dhe tregon për konceptin bashkëkohor të luksit. Veprat e dizajnit publiku do të ketë mundësinë të shohë nga afër në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar nga data 10 deri në 20 dhjetor. Shtetet e Bashkuara dënojnë deklaratat e presidentit Serbisë Aleksandar Vučić, i cili mohoi masakrën e Rečakut. Selia diplomatike amerikane në Prishtinë apelojnë që t'jepet fund retorikës nxitse lidhur me ngjarjet e vitit 99 dhe palët të ulen në dialog. Deklaratat e presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili e quan masakrën e Rečakut një histori të trilluar nga ish ambasadori OSB-s William Walker, kanë shkaktuar reagime të ashpra në Kosovë dhe Shqipëri. Me njëherë pas replikave dhe thirrjeve të liderëve të Kosovës dhe të Shqipërisë drejtuar ndërkombëtarëve, ka reaguar edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë. SBA shprehet se retorika lidhur me ngjarjet e vitit 1999 është e papranueshme. Retorika nxitse lidhur me ngjarjet e vitit 1999 është e papranueshme. Liria e shprehjes ka qenë prej kohësh parimi themelor i demokracisë. Ngjarjet e kësaj jave paraqesin edhe një rikujtim se sa i rëndësishëm është kthimi i Kosovës dhe Serbisë në tryezën e bisedimeve për të ripërqendruar energjitë e tyre drejt së ardhmes duke normalizuar marrëdhëniet. Një ditë më parë presidenti Hashim Thaçi u shpreh se paqja mes Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet vetëm kur liderët serb do të flasin me turp për trashëgiminë e ishu dhe heqësitë të tyre Slobodan Milošević. Në Rečak në vitin 1999, 45 civil shqiptar u vranë nga forcat paramilitare serbe. Ambasadori William Walker, atëherë shefi i misionit verifikues në Kosovë, e cilësoi krim kundër njerëzimit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim. Mirupafshim.